Në këtë edicion lajme që do të ndiqni debatet për vrasjen e Durrës zhvendosen në parlament. Ministri i Brendshëm Tahiri akuzon djalin e Berishës për armët, duke nisur që nga shpërthimi i Gërdecit. Berisha akuza policisë së shtetit urdhër grupit të djathtë për 1 minutë heshtje për 17 vjeçarin. Reagon kryeministri Rama, mos përdorni vdekjen për të goditur policinë. Një tjetër vrasje në qarkun e Durrësit ka tronditur opinionin publik. Në tapis të krujës, një adoleshent 17 vjeçar ka goditur për vdekje me mjete të forta baban e tij 64 vjeçar. Gjatë marrjes së pyetjes, djali ka dëshmuar se ka kryer këtë akt për të mbrojtur motrat dhe nënën e tij, të cilat i ati donte të rrihte. Komiteti i Jashtëm në Parlamentin Evropian miraton me 49 vota pro dhe vetëm një abstenim projekt rezolutën për Shqipërinë përfituar nga raportuesi i ri kroat Nikola Vuljanić. Vlerësohet pranimi qetësisht e rezultatit të zgjedhjeve dhe tranzicioni i qetë. Kërkohet një zëri bashkëpunim mes opozitës dhe mazhorancës. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Arben Ahmeta anullon kontratën e firmosur në muajin ngushtë nga qeveria e ikë e Partisë Demokratike, e cila ia kalonte konviktin e gjuve të huaja Universitetit Privat Luarasi. Jo godinë e cila qëndronte prej 3 vjetësh e kyçur tashmë pritet që të kthehet studentëve të sistemit publik. Kompania aerore italiane Alitalia ofron një zgjidhje të shpejtë për të gjithë udhëtarët shqiptarë që nuk mundën të udhëtonin me Bel Air. Përfaqësuesi i kompanisë Alitalias për Shqipërinë deklaron se vetëm me një shtesë prej 72 eurosh udhëtarët mund të shkojnë në destinacionet e mëparshme, përfshirë Bruxellin dhe Londër. Shëndetë unionin tani më gjërësish me informacionet e përgatitura për të edicion lajmesh. Parlamentarët të mbledhur në seancë për të miratuar disa marrëveshje e projekt ligje e kanë fokusuar debatet e tyre tek vrasja e 17 vjeçarit Adriatik Tota. Çështje kjo që shkaktoi akuza e kundër akuza mes opozitës dhe qeverisë. Ndërsa projekt ligjet e parashikuara në rend të ditës janë miratuar në unanimitet. Vrasja e adoleshentit në qytetin e Durrësit është kthyer në Moll Sherri edhe në sallën e seancave plenare, ku ka përplasur ashpër mazhorancën dhe opozitën. Opozita ka fajsuar policinë e shtetit se nuk ka parandaluar këtë krim, ndërsa nga ana tjetër mazhoranca është shprehur që kjo vrasje mos përdoret për arsye politike. Ku pyet krimi për ju, ju jeni shok të krimit. Ju jeni shok të hakmarrjes. Ju jeni shok të bandës Durrësit. Ju jeni shok të bandës Lushtjes. Ju jeni shok të e këti tjetë shulazi që drekoni me te, ju një shok t'in tim të Taltinit, ju një shok t'in tim të Hatit, ku pyrsin ata për jumër, po ata u drejtojnë ju nga çdo skaj dhe ku do që t'jenë. Dhe ftoj parlamentit një minutë heshtje për viktimën. Vjen këtu e përdor këtë podium si uturak për të kryer nevojat personale dhe ikën. Prodhim i asaj që është mbjell në rrath parë këtu në të salë për vitet tëra dhe që është mbjell pastaj në vijim të kësaj sale në keq qeverisjen për vitet tëra këti vëndi. Ndërsa ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është shprehur se kjo situatë krijuar është falë dështimit të një sër mekanizmash, duke e drejtuar kështu gishtin nga ish qeveria Berisha. Tahiri ka paralajmëruar se në parlament do të dorëzohen shumë shpejt dy projekt ligje për çështjen e armatimit. Kreu i Ministrisë së Brendshme ka përfshirë në akuza edhe ish ministrin e Drejtësisë, për të cilin tha se armët në burg kanë hyrë me dhjeninë e tij. Që nga viti 1997, po ky njeriu që doli këtu, e la trashëgimi për hapjen masive të armëve luftarake dhe të armëve të zjarrit, kur çuni babit bënte biznes me demontim armësh. Hidhte në erë dhe fshinte nga harta e Shqipërisë një fshat tërë, duke lënë pas 26 viktima, po s'ka se si mos mendonin të rinë dhe këti vëndi, se mund bënin dhe para shpejt, mund bënin dhe gangsterin, mund banin dhe armë, mund bënin dhe krime. Ky nuk është momenti që mund të krenohet njëri, dhe as më pak momenti që dikush nga ju të qohet dhe të akuzoj njëri. Dhe këtë besoj e kuptojnë gjithë përfshirë edhe në i supa gji, që mund t'i shkojnë mën të fusin e lup, sup, qyl, në vakit të tjerve, si që bëri dhe dje. Ish kryeministri Berisha ka vijuar akuzat e tij edhe ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim për shkarkimet në administratë,
Por i me njëherë shumë ka qënë reagimi deputetit Spartak Braho. Kombinatin mekanik të policarit janë pushur 60 punëtor të thjesht, me motivacionin vetëm se janë simpatizant të PD-s. Kjo është vepër e ilirmec. Ti skraparin doje të rrethoje me tela, nuk e ke harruar. Bile me tela me gjëmba. Ti skraparin e ke lënë pa rrugë. Skrapar nuk vete dotë. Dhe së fundja ta punojnë si të kombinatit metalurgjik, kanë 5-6 muaj që s'kanë marë rrogat kur keni qenë juve, kryeministër. Dhe së fundi, mos e ullë veten të dalësh në konferenca shtypi me drejtorin e IT-s së tatim taksave. I kujdes. Retorika e Berishës ka prekur edhe çështjen e festimeve të 29 nëntorit, që sipas tij kjo festë u pordhos nga qeveria me fotot e Enver Hoxhës. Kanë rrëfyer momentin e krimit shokët e klasës Adriatik Totës, 17 vjeçari, i cili u vra një ditë më parë në ambientet e shkollës në Shkozet Durrësit. Ata thonë se gjithçka ka ndodhur brenda pak sekondave dhe se autori e kreu krimin me shumë gjakthotësi. Një ditë pas ngjarjes së dhimbshme, kur në shkollën e mesme profesionale Beqirçela, një nxënës i vitit të dytë u vra Maram Zjarri, pikërisht Adriatik Tota. Shkolla ka vijuar normalisht mësimin, por diçka është thyer në zemrat e këtyre nxënësve, të cilët ndjehen të pikëlluar për atë ngjarje që ka ndodhur dhe njëkohësisht prehen nga dëshpërinë e tyre për një tjetër qasje përsa i përket marrëdhënieve me shoqin, në mënyrë që të bisedojë paqja dhe marrëdhënia normale midis tyre dhe të mos ketë më ngjarje të tilla. E megjithatë, për 19 ditë, të cilët po kryenin orën e praktikës në ambientet e oficinës së shkollës së mesme profesionale, ai moment kur ata shohin që qëllohet për vdekje shoku i tyre Adriatik Tota, do të mbetet gjatë në memorie si një kujtim i hidhur. Një ditë pas vrasjes së 16 vjeçarit, djali vetëm i familjes, shokët e klasës rrëfejnë jo vetëm natyrën e tij si një djalë të qetë dhe që mësonte shumë në shkollë, por edhe momentin kur autori Edrin Baraku, vetëm 15 vjeç, e qëllon në sytë klasës me plumb në kokë, duke i shkaktuar atij vdekjen e menjëhershme. Mbaj mend vetëm kur personi autori hyri aty brenda dhe qelloi direkt. Ai në atë moment net po rrinin brenda te klasa, hyri brenda. Po dëgjon. Të shtana? Po dëgjoj. Sa të shtana? Dy të shtana. Ç'a reagimi padë? Ne ngelëm vend, nuk e prisim atë gjë. Vëktimin e kishim shok klasë. Jo, nuk kam gjuar që të ketë pas në konflikt ose në gjë. Si duket dita sot, kur nuk mundon një shok? Shumë keq, shumë dhimbshme. Ditë shumë e keqe për neve dhe për shkollën tonë këtu, ja. Jo, masat nuk janë këtu tek kjo shkollë, sepse vetëm një roje ke këtu dhe roja këtu pa nuk ka. Dhe praktikës, po në smotar motore. Jemi dje shumë të rënditur, shumë friksuar. U tremë të mërë qëllojnë? Po, u tremë. Si reaguat në ato momente? Gjithë u tremë ku pa më të, gjithë vërpon dolën jashtë. Ndodhi në pak sekonda ngjarja apo zgjati? Po. Shumë pak sekonda. Çfarë bëri autori pasi qelloi? La armën aty, u hoqi përpasën e Igo. Nuk ndeti, po. E ndoqi njëri nga mbrapa? Jo, jo. Ndërkohë drejtori i shkollës Bashkim Shkëmbi thotë se kjo është një ngjarje që duhet reflektohej në të gjithë sistemin arsimor. Ai ka deklaruar se si trup pedagogjike do hartohet një program i ri lidhur me sistemin e sigurisë në shkollë, por edhe për marrëdhëniet mes mësuesve dhe nxënësve. Ktu duhet kemi një bashkëpunim të ngushtë, shkollë, familje, shoqëri. Ky rast është tepër specifik dhe ajo që është më shqetëson është fakti që ne për këta dy nxënës nuk kemi pasur asnjë lloj informacioni të lidhje me konflikte që kanë pasur. Ngjarja e rëndë shkaktoi reagime të shumta dhe në organet shtetërore, të cilët kërkuan një përforcim të masave të sigurisë në institucionet arsimore. Adriatik Tota, 15 vjeçari i cili humbi jetën pasi u qellua me plumb nga Endrin Varaku, një shok i shkollës së tij në Shkozet të Durrësit. Në profilin e tij në Facebook ka listuar dhe pasionet për repin, armët dhe hashashin. Adriatik Tota, 17 vjeçari i cili humbi jetën sot pasi u qellua me një plumb nga Endrin Varaku, një shok i shkollës së tij në Shkozet të Durrësit. Në profilin e tij në Facebook ka listuar edhe pasionet për repin, armët dhe hashashin. Siç edhe shihni në pamje, edhe pse vetëm 17 vjeç, Tota në foto del me një armë shotgun, si dhe në shoqërinë e një të njohure me automatik. I riu njihej dhe si adhurues i rrymës muzikore rap dhe hip hop, ku në postimet e tij të fundit në faqen e Facebook ka vendosur dhe një poezi kushtuar hashashit dhe mënyrës së jetesës në shoqërinë e tij. Ndërsa në foton e ti në profil më 14 nëntor, si që dhe shiet të profilin e ti, i riu ka vendosur foton me një pistolet dhe në sfond euro.
Po Iriu, më datë 1 nëntor, në statusin e tij do të shkruante se jeta është një dras e zezë, ku fantazia shkruan dhe realiteti fshin. Një realitet fatkeq, i cili mori jetën Adrian Totës, edhe pse ai sot ishte në një ditë normale, duke ndjekur shkollën. Rikthehet sërish krimi në familje ku 64 vjeçari dali krashit teksa po shtronte dhunbi bashorten e tij, goditur për vdekje me mjete të forta në kokë nga i biri i tij Ardit Krashi, 17 vjeç. Ngjarja e rënd ka ndodhur në fshatin Tapis të Krujës. Dhuna ndaj bashkëshortes së tij ka kushtuar jetën një 64 vjeçari, i cili është goditur me mjete të forta për vdekje nga i biri. Ngjarja e rënd ka ndodhur në fshatin Tapis të Krujës, ku shtetasi dali krashi, ndërsa ka shkuar në gjendje të dehur në banesën e tij në lagjen grumbullimit të këtij fshati, pas një konflikti verbal me bashkëshorten e tij, ka nisur të ushtrojë dhunë ndaj saj. Në këto momente për të sheshuar konfliktin, ka ndërhyrë djali i çiftit Krashi, Arditi, vetëm 17 vjeç. Ky i fundit është përpjekur të neutralizojë të atin, por ka qenë pamundur, ndërsa më pas 74 vjeçari ka marrë një levë në dorë për të goditur djalin e tij. Për të vetë mbrojtur, 17 vjeçari ka marrë në dorë një çekiç dhe ka goditur në kokë të atin, ndërsa kjo ka rezultuar fatale për krye familjarin, i cili ka humbur jetën me një herë. Pjestarët e tjerë të familjes kanë njoftuar forcat e policisë që kanë bëritur me urgjensë të vendngjarje dhe janë përballur me skenën e krimit, ndërsa edhe kanë vënë në pranga djalin e viktimës, i cili nuk ka tentuar të largohet nga shtëpia. Burime pran policisë bëjnë me dije se në momentin që ndodhi krimi në shtëpi, ndodheshin edhe dy vajzat e viktimës dhe dhëndre i tij, të cilët janë shoqëruar në komisariat në cilësinë e dëshmitarve. Ndërkaq Qiriu ka rrëfyer para oficerëve të policisë se qëllimi i tij nuk ka qenë vrasja e të atit, por neutralizimi i tij për të mos ushtruar dhunë ndaj pjesëtarëve të tjerë të familjes. Komiteti i jashtëm në Parlamentin Evropian miraton projekt rezolutën për Shqipërinë, ku i kërkohet Këshillit të Evropës të jap statusin e kandidatit të vendit tonë, duke parë progresin e bërë në reformat kyçe. 49 vota pro, një abstenim dhe asnjë kundër ka qenë votimi i europarlamentarëve. Komiteti i jashtëm në Parlamentin Europian miratoi me 49 vota pro, asnjë kundër dhe vetëm një abstenim projekt rezolutën për Shqipërinë të përpiluar nga raportuesi i ri kroat Nikola Vuljanić. Përmes kësaj rezolute me 4 faqe, i kërkohet Këshillit të Evropës të njohë përparimin e Shqipërisë, duke i dhënë statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Europian. Bashkë me miratimin e rezolutës, antarët e komisionit kërkuan një zëri bashkëpunimin mes opozitës dhe mazhorancës. Ndërsa u vlerësua pranimi qetësisht i rezultatit të zgjedhjeve dhe transferimi i qetë i pushtetit, i cili sipas tyre krijoi një impakt pozitiv në vend. Kreu i delegacionit për Ballkanin Eduard Kukan tha se krimi organizuar dhe varfëria janë disa nga shqetësimet për Shqipërinë, por se beson që vendi ynë do t'i zgjidhë shumë shpejt këto probleme, ashtu sikurse mrekullia e ndodhur me demonstratat kundër armëve kimike, siç i cilsoi kreu i delegacionit të Ballkanit. Qeveria e dëgjoi popullin. Kjo është një mënyrë e re e të menduarit të gjërave dhe jam i sigurt se gjërat po ecin në rrugën e duhur. Shqipëria është përfaqësuar me kreun e parlamentit Ilir Meta, i cili shpreu gjithashtu vlerësimet për rezolutën. European integration is a national goal for all. Keni qenë më kritik në të kaluarën për shkak se kemi pasur më shumë probleme, por tashmë komentet tuaja janë pozitive, pasi edhe ne kemi përparuar. Opozita ishte më shumë aktive gjatë viteve që ishte në pushtet në lidhje me integrimin në Bashkimin Evropian, por i dim problemet tona dhe jemi shumë të përkushtuar për t'i zgjidhur. Antarët e komisionit vun gjithashtu theksin në kooperimin me rajonin, si një pikë rëndësishme ku vendi ynë duhet të fokusohet. Brenda dhjetorit, Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian pritet të japë përgjigjen përfundimtare nëse Shqipëria do të marrë statusin e vendit kandidat. Aktualisht, përpjekjet e politikës së jashtme së Shqipërisë janë përqendruar në tre shtete: Holanda, Gjermania dhe Franca. Këto të treja ende janë skeptike nëse duhet të japin dritën jeshile Shqipërisë apo jo. Kompania aerore italiane Alitalia ofron një zgjidhje të shpejtë për gjithë udhëtarët shqiptarë që nuk mundën të udhëtonin me fluturimet e kompanisë Bel Air. Gjatë një konference shtypi, përfaqësuesi i Alitalias për Shqipërinë tha se vetëm me një shtesë prej 72 eurosh, udhëtarët mund të shkojnë në destinacionet e tyre të mëparshme, përfshirë Brukselin dhe Londrën. Kompania aerore italiane Alitalia do të njohë biletat e kompanisë shqiptare Bel Air, duke bërë transportin e udhëtarëve drejt Italisë. Gjatë një konference shtypi, përfaqësuesi i Alitalias për Shqipërinë Marco Qualiarella tha se vetëm me një shtesë prej 72 eurosh, udhëtarët mund të shkojnë në destinacionet e tyre të mëparshme, përfshirë dhe Brukselin e Londrën.
Po impenjojmë ndërkohë për të zgjidhur edhe vështirësitë e pasagjerëve shqiptar që prej një jave patën probleme me fluturimet e kompanisë Belair. Për këtë ne kemi dhënë disa tarifa preferenciale, ku vetëm me 72 euro plus, ata mund të fluturojnë në të gjitha destinacionet me Italinë, përfshi këtu edhe tre linjat e reja që janë Venecia, Verona dhe Bologna, si dhe ato ekzistuese. Po ashtu, biletat e tyre njihen edhe për fluturime drejt Bruxellit dhe Londrës. Bashkë me ambasadorin Gajani, përfaqësuesi i Alitalias prezantoi përpara komunitetit të biznesit dhe medias strategjinë e re të fluturimeve të saj me Shqipërinë. Dua të falenderoj sot aviacionin civil shqiptar i cili na ofron një shërbim të sigurt dhe me cilësi. Dua të falenderoj edhe Alitalen që me fluturimet e saj e bën Shqipërinë dhe Italinë që të jenë më afër si një vend i përbashkët. Kjo i shërben të dyja vendeve, por në radh të parë qytetarëve shqiptar që jetojnë dhe punojnë në të dyja brigjet adriatike. Kompania Alitalia dhe Air One kanë që prej një jave që do të vijojnë të kryejnë nga 114 fluturime në javë nga Shqipëria në Itali. Kur flasim për 114 fluturime javore, duhet të nënvizojmë se ne e lidhim më mirë Shqipërinë me Italinë se sa disa rajone të brendshme të Italisë. Por kjo është thelpsore për ne. Është një punë që tashmë e kryejmë për 20 vjetësh, por që u vlen jo vetëm qytetarëve shqiptar që jetojnë dhe punojnë në Itali, por edhe sipërmarrësve të cilët vijnë këtu për të investuar. Nga 9 dhjetori, kompania Alitalia në bashkëpunim me kompaninë tjetër Air One e ka rritur numrin e fluturimeve me Shqipërinë duke e çuar në 114 të tilla në javë. Hartimi i politikave për nxitjen e kreditimit të konsumatorëve nga ana e bankave. Ky ka qenë propozimi i guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Ardian Fullan gjatë konferencës me temë Qeverisja e mirë në vendet e zhvilluara. Ndërsa thekson se norma bazë e interesit është në nivel më të ulët historik, në 3.25%, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani pranon që ekonomia në vend është në nivelin e saj të rritjes. Fullani, i cili është i pranishëm në konferencën me temë Qeverisja e mirë në vendet e zhvilluara, u ndal tek nevoja e rritjes së kreditimit nga ana e bankave. Normat e interesit kredis kanë ndjekur prirje të njëjtë, ndërkohë që jemi përpjekur të nxisim kreditimin nëpërmjet miratimit të disa masave kundërciklike para krizës dhe të tjera të tilla me natyrë makroprudenciale për herë të parë. Si pas Fullanit, pavarësisht nivelit të ullët të rritjes, ekonomia shqiptare ka mundur të ruaj një farë stabiliteti. Për një periudhë disa vjeçare, ekonomia jonë është në ndikimin e krizës globale, i shprehur kryesisht në ngadalësim në aktivitetet ekonomikë të vendit, që ka frenuar investimet dhe kreditimin e ekonomisë. Me gjithë të zhvillime, ekonomia shqiptare ka rritur të ruaj stabilitetin e çmimeve dhe ekuilibrat e përgjithshëm makroekonomik dhe financiar të vendit, sistemi financiar shqiptar ka treguar një shkallë të lartë imuniteti. Në konferencë ishin të pranishëm ekspertë e ekonomisë nga vendi dhe rajoni, të cilët u ndalën tek faktorët e krizës ekonomike që kanë përfshirë vendet në zhvillim. Kanë vjuar edhe sot procedurat për shembin e kompleksit jon, ose si që njëtë ndryshe palati i bashës, dy ditë pasi ministri i brendshëm Sajmir Tahiri bëri kallëzim penal në prokurorinë e rrethit Vlorë. Forcat e shumta policie dhe inspektorët të inspektoratit ndërtimor urbanistik kombëtar dhe inspektoratit ndërtimor urbanistik vendor kanë qenë të pranishëm që në orët e para të mëngjesit duke rrethuar kompleksin 8 katësh. Padromat e Inukut kanë vazhduar me prishjen e objekteve të jashme të pallatit dhe të pishinës, ndërsa banorët kanë vazhduar me lirimin e apartamenteve të tyre. Deri tani pothuajse 13 familjet kanë larguar pothuajse të gjitha orënditë shtëpiake. Më herët Bashkia e Vlorës me anë të një letre më 2 dhjetor firmosur nga kryetari Shpëtim Gjika u kërkoi ndërhyrje drejtuesve të Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar për prishjen e ndërtimit në zonën e ujit të ftohtë, me arsyetimin se ky ndërtim preket nga rehabilitimi mjedisor i vijës bregdetare të mbrojtur. Shtyhet seanca gjyqësore për dosjen Gjika kur kryetari i Bashkisë së Vlorës akuzohet për falsifikim dokumenta. Shkak është bërë mungesa e një prej të panderëve së bashku me avokatin e tij. Ndërsa vetë Gjika e cilësoi absurd dhe kërkesën e prokurorëve për transferimin e dosjes së tij në një rreth tjetër.
është tyrë seanca e dytë e dosjes Gjika, i cili akuzohet për falsifikim të dokumenteve. Shkak është bërë mungesa e të pandehurit Gentian Sherifaj dhe avokati i tij, ndaj është vendosur që seanca e radhës të zhvillohet më datë 20 dhjetor në orën 11:30. Sipas prokurorisë, kryetari i bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika akuzohet se ka lëshuar dy leje ndërtimi pa i kaluar më parë në Këshillin e Territorit. Kreu i bashkisë së Vlorës, i cili ka qenë i pranishëm në këtë seancë pas vendimit për shtyrje të tij, e ka quajtur absurde kërkesën e prokurorëve për transferimin e dosjes. Jam korrekt me ligjin, në seancën e dytë në cilën paraqitem. Dhe sigurisht që kjo pjesë e korrektesës time me ligjin do të vazhdojë edhe në të ardhmen, sepse jam në paqe me ndërgjegjen time. Për sa i përket kërkesës për transferim të bërë nga ana e prokurorëve, do ta gjykoja si një ose do ta mendoja se si jam unë ai që gjykoj, si një kërkesë absurde, sepse vjen është një kërkesë që bëhet nga prokurorët, të cilët kanë gati një vit që hetojnë. Dhe ka qenë shumë të qetë, gjithsesi për mua nuk përbën asnjë problem. Nuk do të ndikonte fakti që mund të gjykohesh në një gjykatë tjetër? Unë jam gati të në Strasburg, madje. Ndërkaq të pandehur, zyrtar të bashkisë së Vlorës dhe antar të Këshillit të Rregullimit të Territorit, Eleni Dardha, Gëzim Peka, Blerti Liçaj dhe Mustafa Tartari janë përfaqësuar nga avokatët e tyre, me përjashtim të pandehurit Gentian Sherifaj, i cili mësohet se ka paraqitur një raport mjekësor dhe nuk ishte i përfaqësuar as nga avokati i tij. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Arben Ametaj ka anulluar kontratën e firmosur në muajin ngusht nga qeveria në ikje e Partisë Demokratike, e cila i kalonte konviktin e gjuhëve të huaja Universitetit Privat Luarasi. Kjo godinë e cila më parë sironte konviktorët e gjimnazit të gjuhëve të huaja Asim Vokshi, qëndronte prej 3 vitesh e kyçur, tashmë pritet që të kthehet studentëve të sistemit publik. Merë fund odiseja e privatizimit të konviktit të gjuhëve të huaja. Ministri i Zhvillimit Ekonomik Arben Ahmetaj ka vendosur të anulloj kontratën e mëpashme, e cili ja kalon të këtë godin një universitetin privat. Tash më pritet vetëm të konfirmorë se çfarë destinacioni do të marrë kjo godin, e cila deri 2 vite më parë ka strehuar gjimnazistët e shkollës së mesme Asim Vokshi në Tiranë. Vendimi për dhënien me qira të kësaj prone publike, Universitetit Privat Luarasi, u firmos në muajin ngusht nga qeveria në ikje e PD-s. Abuzimi ishte denoncuar më herët gjatë 2012-s nga gazeta shqiptarja.com dhe ai një report për tjetërsimin jo vetëm të destinacionit, por edhe të pronësisë të konviktit të gjuhëve të huaja. Një vit më parë, kur ende ky konvikt nuk ishte privatizuar, Universiteti i Tiranës i ka kërkuar bashkisë së kryeqytetit, e cila e kishte nënvarësi, që nëse do të flitej për ndryshim destinacionit të kësaj godine, atëherë duhet të ishin ata përfituesit. Por aso kohë kërkesa e tyre nuk u mor parasysh. Fillimisht Bashkia e Tiranës e kyçi këtë godinë me pretendimin se nuk ka para për ta mirëmbajtur, ndërsa më vonë, në projekt buxhetin e bashkisë, u parashikua që ai të bëhej shkollë nënvjeçare për këtë zonë. 6 linja të transportit urban në Tiranë kanë ndërprerë punën për 30 minuta gjatë paraditës së sotme në shenjë proteste për vështirësitë financiare. Ata nuk kanë paguar për muajsh 200 punonjës, ndaj sindikata kërkon nga qeveria të ndërhyjë ose duke rritur çmimin e biletës ose duke i subvencionuar. Në të kundërt, ata paralajmërojnë grevë një ditore javën që vjen. Shërbimi i transportit urban në kryeqytet përballet me një krizë. Shoqatat e transportit urban kanë kërkuar her pas here rritje të çmimeve, por nuk kanë marrë një përgjigje pozitive deri tani nga qeveria. Megjithatë, ato deklarojnë se kanë humbje të mëdha dhe pikërisht për këtë arsye sot kanë nisur një grevë gjysmëorse. 6 linjat e transportit urban në Tiranë, ajo e Porcelanit, Unazës, Tiranës së Re, Uzinës Traktori, Saukut dhe ajo e Kombinatit, kanë pezulluar sot transportin e pasagjerëve për 30 minuta. Pasi nuk kanë para për të paguar as punonjësit. Sindikata e transportit urban ka kërkuar nga qeveria që të marrë masa ose duke rritur çmimin e biletës ose duke subvencionuar këto kompani për të dalë nga kriza. Me fjalën rregullim marrëdhënies të transportit urban, ne e shikojmë subvencionimin ose rritjen e biletës si dojnë që ta trajtojnë në çdo drejtim që ta trajtojë qeveria për shtresat nevojë. Pasi këto shoqëri kanë disa muaj që nuk paguajnë punonjësit. Këta janë rreth 200 punojës. Sindikata ka paralajmëruar për shkallëzim të protestës, nëse askush nuk reagon ndaj kërkesave të tyre. U hodhën protestë një gjysmëorë me gjithë autobuzat urban në stacionet e urbanit dhe për këtë gjysmëorë, mas 25 minutash me fjalë, ne përsëri kemi rifillu punën. Dhe javën tjetër nëse këta nuk reagojnë, javën tjetër ne mund të hidhemi një grevë një ditore një herë dhe pastaj do t'i bëjmë thirrje edhe sindikatëve të tjera të transportit interurban dhe transport taksi
në të tjilë që të mështesin një atjetën. Shoqata Transportit Urban në Tiran ka kërkuar disa herë rritjen e çmimit të biletës nga 30 lek që është aktualisht në 70 lek, por deri më tani nuk kanë gjetur mbështetjen e qeverisë. Në një atmosferë festive, rrethuar nga fëmijë dhe muzikë tradicionale të festave të fundvitit, kreu i Bashkisë së Tiranës ka ndezur në mënyrë simbolike dritat e pemës së Krishtlindjeve dhe vitit të ri. Pema e vendosur në sheshin kryesor të kryeqytetit Skënderbej është e njëjta e një viti më parë, ndërsa edhe dekori për festat e fundvitit në rrugët e kryeqytetit duket se nuk ka ndryshuar. Kreu i Bashkisë Lulzim Basha tha se ndezja e dritave të pemës së vitit të ri sjell gëzim në çdo familje, ndërsa përshëndetja e fëmijët e shtëpisë së fëmijës Zyber Halluli. Ashtu siç tashmë është bërë traditë me vendosjen e dritave dhe zbukurimeve të tjera në sheshet dhe rrugët e kryeqytetit, qytetarët do të mund të shijojnë atmosferën festive të këtij fundviti. Ecim me temën e zhvillimet nga rajoni, kryeministrat e Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić kanë zhvilluar takimin e tyre në Bruksel në një raund të ri bisedimesh të lehtësuara nga shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton. Kjo e fundit nëpërmjet një komunikate për shtyp është cituar të ketë thënë se në takimin e sotëm janë zhvilluar diskutime konstruktive dhe përparim vendimtar mbi policinë dhe çështje të tjera. Takimi vjen pak ditë pas zhvillimit të rrethit të dytë të zgjedhjeve lokale në Kosovë, në cilat për herë të parë kanë marrë pjesë edhe komunat veriore të banuara me shumicë serbe. Gjykata e Ukrainës i ka dhënë një ultimatum protestuesve që të largohen brenda 5 ditëve. Manifestimet pro-Bashkimit Evropian që kanë okupuar bashkinë e qytetit të Kievit dhe qendrën e sindikatave ukrainase kanë 5 ditë kohë që të largohen nga këto ndërtesa. Gjykata e Kievit ka vendosur këto ultimatum dhe nëse urdhri nuk do të zbatohet, atëherë policia do të kundërveprojë. Ky vendimi i qeverisë së Ukrainës është një mesazh i fortë drejtuar mijëra personave, të cilët prej disa ditësh protestojnë në vend kundër vendimit të presidentit Viktor Janukovic për të firmosur marrëveshjen e integrimit në Europë. Gjithashtu, apelet e shumta ka pasur edhe nga liderët ndërkombëtar në favor të manifestuesve. E përfundojmë tu këtë edicion lajmesh, ndërkohë që ju kujtoj se për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ju mund të jeni në çdo moment edhe në faqen tonë të internetit shqiptare.com. Vazhdoni të qëndroni me një raport.